Në lidhje me pyetjen e zotit Noka për referimet që ka bërë Policia e Shtetit në strukturën e posaçme, për vitin aktual 2025 janë 9 raste për fillimin e procedimeve proaktive, nga 6 raste që kanë referuar në vitin 2024, pra 50% më shumë sesa një vit më parë. Janë 7 raste për fillimin e hetimeve pasurore, ku janë sekuestruar apo kanë konfiskuar 10 vila banimi, 37 apartamente, 36 subjekte tregtare. Nuk besoj se ju interesojnë juve këto, zoti Noka. Po, pra, 9 raste për fillimin e procedimit për grupe kriminale të referuara në Prokurorinë e Posaçme SPAK. Në Prokurorinë e Posaçme këto raste referohen, nuk referohen krimet e rëndomta. Për sa ngritët shqetësimin në lidhje me DEA-n, mund të them që DEA është një nga bashkëpunëtorët tanë më të ngushtë, ata kanë edhe një zyrë në Shqipëri. Është e drejtë e tyre të kërkojnë që t'u raportohet atyre apo kujtdo tjetër. Ne nuk kemi asnjë lloj paragjykimi për këtë, jemi të hapur, kështu që kushdo mund të ankohet si te DEA, përderisa ankohen tek opozita, pa dyshim që u lind e drejta njerëzve të ankohen edhe te DEA, kështu që nuk gjykoj që është ndonjë problem ky. Në lidhje me një emër të përveçëm të një oficeri që më përmendët, unë nuk e di, zoti Noka, që të shërbesh në Kukës qenka persekutim. Në qoftë se ju mendoni që të shërbesh në Kukës është persekutim, ky është problemi juaj, jo imi. Në lidhje me dorëheqjen, ajo është akt personal dhe meqenëse, siç kuptohet lehtësisht që ju keni kontakt me zotin Pali, mund ta pyesni cilat janë arsyet që ai ka dhënë dorëheqjen nga policia edhe. Po t'i jap pra përgjigje pyetjes. Kam kontakt, s'pyes ty as ty, je i qartë. Në qoftë se të shërbesh në Kukës qenka persekutim, zoti Noka, ky është problemi juaj, nuk është imi. Na internon si punëtor, punonjës të thjesht policie është internim. Ai është oficer i Policisë së Shtetit, si oficer policie ka shërbyer si shef, si oficer ka shërbyer në Kukës dhe kudo ku ka shërbyer. E ke larguar se arrestoi mikun bashkë. Ka ikur me dorëheqje. Mund t'i drejtoheni dhe ta pyesni, mund ta pyesni zotin Pali për çfarë arsye ka ikur. Ke dhënë mesazhin më të ndyrë Policisë së Shtetit, duke i thënë që kush guxon të prek narkotrafikantët, ky fund të gjithë. Ti e ke thënë. Pyeteni zotin Pali se tregon që keni kontakt me të dhe mund t'jua konfirmoj ai pse ka dhënë dorëheqjen edhe ai mund të përgjigjet. Po, vazhdoni përgjigjet, vazhdoni përgjigjet, ju lutem. Sa sasi kokaine heroine keni kapur ju që u jeni drejtor policie në në pikat kufitare të Janë 16 kg të sekuestruar kokainë, 12 kg të sekuestruar 7 kg. Nuk i kam të ndara me këtë zë, i nderuar. Nuk i kam të ndara me zëra, mund të vi një herë tjetër për atë pjesë nëse ju intereson. Ua thash sasinë se sa është sekuestruar. Besoj që 16 kokainë, 12 heroinë, kilogram, kaq. Në lidhje me pyetjet e zotit. Organizata kriminale në Shqipëri dhe kush janë? Është temë tjetër kjo, nuk kam ardhur i përgatitur për këto. Okej. Unë kur kam qenë ministër, zotëria mund atje edhe këtij komisioni të nderuar, jo nuk janë pak atje, ju kam thënë emra. Ky, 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 ky kontroll nga policia. Po bëj 1, 2, 3, 4. A ka, s'ka? A ekzistojnë kartele për konceptin e policisë në Shqipëri apo s'ekzistojnë? A ekzistojnë organizata kriminale, kush janë apo jo? Kaq është. Në një diskutim tjetër mund të vi i përgatitur për këtë çështje, zoti Noka. Patjetër. Po të jetë Jo, drejtori i policisë. Kur t'ju thrasim për të raportuar për duhet thrasim prapë edhe për të raportuar. Drejtori i policisë Ore, kjo është përgjigjja. duhet të jetë i gatshëm, i informuar në çdo sekond për situatën e krimit dhe të rendit në vend. Nuk ka nevojë për përgatitje. Vazhdoni, ju lutem, me përgjigjet. Vazhdoni, ju lutem, me përgjigjen. Jo, nuk fyej veten. Unë Sepse ke qenë ministër. Po. Ti fiks pari fyer veten. Dhe ja u thash, sot jemi për buxhetin, u tregu tolerant vet drejtori i përgjithshëm që Dha përgjigje edhe për çështje jashtë buxhetit të shtetit dhe sigurisht që në bazë të ligjit drejtori i përgjithshëm i policisë vjen raporton në komision për situatën e krimit dhe të rendit në Shqipëri. Ju lutem, zoti drejtor, vazhdoni me përgjigjet e pyetjeve. Një moment si mashkull, një moment si femër, një moment Vazhdoni, si seksual, një moment si ju shoh. Vazhdoni, lej do lej mos e teprovesh, mos e teprovesh. Po ashtu e shoh. Se ç'do të thotë. Zoti Noka, mos e tepro tash, ju lutem shumë. Zoti Noka, ju paralajmëroj do ju përjashtoj nga komisioni. Ju lutem shumë. E pra, je pa boll tash. Hajde të si. U toleru shumë. Vazhdoni. Hajde. Në lidhje me pyetjet e në lidhje me pyetjet e Kë shef për seksual? Kë shef? Kë shef? Kë shef, kë shef edhe herë, edhe herë, edhe herë, edhe herë. Mbra, ju lutem uh, atëherë. Ndërpritet mbledhja? Ndërpritet mbledhja. Ndërpritet mbledhja. Jam duke nga shkruar. Ju miratuat ligjin pse ju shqetëson, ju vetë kërkuat këtë ligj. Ju kërkuat që ti të shifeni të Zoti Zoti Noka atëherë në bazë të nenit 651 të rregullores ju përjashtoj ju përjashtoj nga nga seanca dëgjimore e komisionit për fyerje të kryetarit të komisionit. Tani, ju lutem shumë, ju lutem shumë, Nuk të nuk të fyeva, sepse ju lutem shumë, ju lutem shumë, ju lutem shumë leni mbledhjen e komisionit, ju lutem shumë. një moment Jeni i përjashtuar Afrodit sepse pengon zhvillimin e rregullt të seancës, fyen, kërcënon drejtuesin e seancës dhe drejtuesin e institucioneve. Ju lutem shumë, ju lutem shumë, lëreni, lëreni sallën të vazhdojmë mbledhjen. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. Se ju Ju lutem citova shumë dhe po ligjin tuaj. vazhduat Kaq. dhe po vazhduat, po vazhduat, po vazhduat do t'i kërkoj, do t'i kërkoj, do t'i kërkoj eh, parlamentit që t'ju dënojnë me 10 ditë nga përjashtimi i aty. Ju lutem shumë, leni sallën, ju lutem shumë. Ju lutem shumë leni sallën. Ju lutem shumë, leni sallën. jam vetëm me narko Leni dhe me sallën, ju hajdut, lutem shumë. s'jam me njerëz Leni normal. sallën. Leni, leni, leni sallën, ju lutem shumë. Jeni përjashtuar, zoti Noka, jeni përjashtuar. Leni sallën. Leni sallën, 5 minuta pushim. Mbyllë. Atëherë kthehemi në mbledhjen e komisionit. Ë unë sapo mora masën për zotin Noka për përjashtimin nga seanca plenare, në më fal, e mbledhjes komisionit dhe në pas të, në bazë të pikës 2, në rast se deputeti nuk pranon të dalë nga salla ose përpiqet të hyjë në sallën me forcë, drejtuesi i komisionit i kërkon sekretariatit për procedurat, votimet dhe etike marrë masë për përjashtim nga pjesëmarrja e komisioneve 10, 30 dhe 60 ditë. Kështu që unë do t'i kërkoj komisionit, unë do t'i kërkoj komisionit për përjashtimin 10 ditë. Dhe në rast në rast se nuk dilni, do t'i kërkoj, do t'i kërkoj, do t'i kërkoj shërbimeve që të marrin masa për lirimin e sallës nga Noka. Vazhdo edhe me 260. Ju lutem dilni se ja u thash edhe pikën 2, e regjistruat pikën 2. Okej. Jo, pika 2, s'ka nevojë për pikën 4. Jo. Po. Fut edhe pikën 4, po. Sepse këtu ju po bëni po i mboni mbrojtje narkosit. Atëherë Këtu do ju e largoni- gjitha kjo lojë që do po do është për t'i largoni bërë mbrojtje. do largoni apo jo? Do largoni apo jo? Jo, nuk largohet. Okej. Atëherë faleminderit shumë zoti zoti Proda për paraqitjen edhe për të gjitha përgjigjet shteruese që dhatë sot në seancë dëgjimore. Këtu mbyllet mbledhja edhe për ditën e sotme. Faleminderit.